Vazhdojmë përsërim me zhvillimet në Shqipëri. Rreth 22.000 banorë të lagjes informale Mark Lula në periferi të qytetit të Shkodrës përballen prej më shumë se 20 vjetësh me problemet shumta, përfshirë mungesën e infrastrukturës, papunësinë, si dhe mungesën e një shkolle për fëmijët e tyre. Në fillimet e proceseve demokratike, banorët zbritën në qytet nga zonat thella malore të Dugagjinit në kërkim të një jete më të mirë, por edhe këtu ata vazhdojnë të jetojnë në kushte të vështira dhe kanë vështirësi integrimi. Korrespondenti i Zërit Amerikës, Plum Sulo, njofton. Lagje Mark Lula është një nga zonat informale në periferi të qytetit të Shkodrës. Ajo nisi të ndërtoj 24 vite më parë nga banorët e zonave të larta malore të Dugagjinit, të cilët në fillim të proceseve demokratike zbritën në qytet në kërkim të një jetë më të mirë. Por me gjithë se kanë kaluar më shumë se 20 vjetë, banorët e kësaj lagje, ashtu si pjesa më madhe banorëve të zonave informale, vazhdojnë të përballen me problemet e shumta që vështirësojnë jetesën e familjeve të tyre. Jam banor dhe kryeplak i lagjes Mark Lula, ka 24 vjetë që jetojmë këtu dhe këna ra me sakrificat tonë në këtë lagje, në jetuam me forcat tonë në gjithë një. Këtu janë rreth 22.000 banor në lagjen Mark Lula, të ullën të gjithën nga zonat malore të verift. Tash 24 vjetë kërkojmë të në mështesin bashkia dhe shteti, për me mjetua, se me jetuam këtë lagje dhe asë kërkun s'këna gjithë mështetit dhe i tashë. Kryeplaku tona i thosë se problemet me infrastrukturën, punësimin dhe shkollën kanë vështirësuar jetesën e pjesës më të madhe të banorëve të lagjes informale Mark Lula. Kemi kërkuar shumë gjëra këtu që i kena të nevojshme, që të mjetojmë sa çdo herë. Jo të jetojmë si gjëra të tjera. Jena shumë të pa integruar për çashohun për manimin tam nga këtë lagje. Me qenë se tash 24 vjetë, s'ne u ka bon kanalizimi i ujnëve bardha, që është kryesore as i ujnëve zeza, që kjo është kryesore e herë para lagjes. Masa njësë në ka bon nërqimi, elektrifikimi i regullë që është në zonat e tjera, pa është me një gjanë katastrofë. Kërkojmë rrugat, nërhymjet i rrugave, si i këna katastrofë, sa hërbjeshi bëhen të kneta me kalu me lundër. Të zbritur nga zonat e larta malore, banorët e lagjes informale Mark Lula e kanë të vështirë të gjenë një vend pune në qytet, kjo dhe për shkak të mungesës së kualifikimeve të nevojshme. Vetëm jetojnë me sa mund punojnë vetë. Kanë punuar nërtim nuk ka si nërtim më mëllë, shkojnë të e fabrikë putës, morën qepë në e palë këputës, shkojnë në gjënë, në e tjetër, nuk ka në punësim të. Nuk ka në zhvillim këtë zonë. Kosh punën një fabrikë me 120.000 leka, 130.000 leka, 100.000 leka sa japin, në të darë në ka një këtë zonë. Lagja Mark Lula ka shumë probleme. Problemi parë është infrastruktura. Përveç infrastrukturës sa bojnë shkollë e rejë këtu me gjitha parametrat europian, si që është planin në media, edhe nuk ka hapë të shtrivjet. Në vitin 2011, në lagje Mark Lula, nisi ndërtimi një shkollë nëndvjeqare me financimet e bashkimit e europian. Por me gjithë se ndërtimi përfundoj 2 vite më parë, shkolla ende nuk ka filluar të funksionoj, gjë që ka shtyrë banorët të protestojnë duke kërkuar hapjen sa më parë të shkollës si një nevojë ngushtme e komunitetit. Shqetësimi i banorëve është se nuk hapet shkolla. Shkolla është bërë me 3 metrat, shkolla shkojnë gjithë në zonësit e shkolla në smozi 45 në zonësit një klasë, 2 turna. Shkolla është me 3 metrat, nuk hapet shkolla. Janë 3 km për e në bërë morën Shkodër. Edhe nuk hapet shkolla. Të hinë kush dënë nuk në interesën, vetëm hapë shkollën. Lagja Mark Lula është vetëm një nga zonat informale në qytetin e Shkodrës që çdo ditë përballet me vështirësi që krijon infrastruktura e prapambetur, si dhe procesi i vështirë i integrimit të banorëve në jetën e një qyteti të madh siç është Shkodra. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra.